Një, çka jam është? Ja këtë rrugë. Bëri foto një zë, i gande. Të lutem. Pse i bën foto një zë? Ai pse i bën foto një? Kush është ai? Pse? Pse? Pse i bën foto një? Pse i bën foto një zë? Ata që do përdorin do të shkojnë për të ligjin. Ata që do përdorin do të shkojnë do të përdorin nga ligji. Edhe jo. Pse i bën foto një zë? Nga i dudo, apo nga kriminelët. Pse i bën foto një zë? Bashkohuni shqiptar. Mirë në gjithë të kam. Pse i bëni foto një? Shqipëria nuk është e tyre. Pse i bëni foto një? Shqipëria është e jona. Do të arrestojnë Dua Shqipëria e lirë. Do, komandant, një sekond. Komandant, një sekond. Apo, një sekond. Ai që I bëni foto një zë. I bëni foto. Për të dhunuar të drejtën e shqiptarëve. I bëni foto. Do ju them civilët, pse bëni foto? I bën foto ai. Pse bëni foto civilët? Të lutem. Të lutem. Ka kriminel poshtë uniformave që të heqin lirinë e dinjitetit tonë. Pse po bëni? Ore, po të lutem, ore. Bëni foto, ore. Sepse nuk kemi frikë, as nga ty, dhe as nga banda jote, dhe as nga ata kriminel që fshihen poshtë uniformave të policisë. Prandaj o popull, ngriu dhe mbro të drejtën dhe lirinë tënde. Që? Pse i bën foto një zë, civili? Po i bën foto, ore, që t'i kapin pastaj. Se sa po bëjmë? Po edhe për ju po protestojmë. Edhe për ty, edhe për ty. Qa i bën foto, që t'i trëmti, që t'i rraj, t'i arrestoj? Ja më merri mua, më merri mua. E, po ju jena këtu, hajdeni ju. Po ju jena këtu. Jemi në migrim ne. E, jemi dokumenta në Angli. Nuk jam këtu, e. Po, pse, pse? Po çuna. Pse? Ej, Shiko, mos shaj, mos shaj, mos shaj, mos e shaj policin. Mos e shaj policin, i kam. Mos e shaj policin. Le, s'ka, mos e shaj policin. Le, më fal, nuk ka gjë, s'ka gjë. Mos e shaj policin. Ora bash, ore. Mos e shaj policin, lere. Po lere o burr tani. Jemi për ju, këtu, nuk jemi për vetë. Qini! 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 Jemi në migrim. Po çuna. Çak ty. Tani një sekundë. Se do përballemi me akuzat e ligjit. Hajdeni aty, nuk kemi këtë migrim. Po mbahem. Botën e shtëpisë. Bën foto ai. Pse i bën foto civili? ore? Hajdeni çuna se jemi këtë migrim. Këtë jemi në Angli, në Amerikë, në Gjermani. Pse o pas? Janë emigrantë që kanë ardhur. Janë tërë emigrantë. Pse o pas? Mos ju më civil. O komandant. Mos ju më civil. Për t'i kriminuar. Për t'i arrestuar pastaj. Lere, lere. Do protestojmë. Ato drejtë tonë. Mos u merrni me Policia, mos shini! Shini, mos shini, o policia! Mos shini! Pse shty o dha? Pse shty? Dini, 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 dini. Hajde, dini. Çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi zoti Lapa? Po ky civil erdhën civil bënin foto. Bënin foto njerëzit civilë. Duan që t'i kapin pastaj, thash më arrestoni mua, ç'keni me njerëzit? Po, se policia e shtetit duhet vinë me uniform. Pse civil me foto? Policia nëse prek protestuesin, Hajde, pas. Pas. Hajde.